kalojmë tek receta tjetër. Kemi një recetë të ëmbël. Sërish ngelemi te tradita çame. Sot e kam nisur me traditën çame sot. Pra kemi çfarë ëmbëlsire ka kjo kuzhinë? Një ëmbëlsirë që quhet sapuni e bardhë. Sapuni e bardhë. Do të thonë ai që e bardhë është sa është si sapun i bardhë. Pra, më pëlqen. Më pëlqen të kalojmë te receta, të shohim na visat produktet edhe më pas ta sqarojmë atë sapunin e bardhë. Ja të shohim pak sapunin e bardhë, çfarë recete është kjo dhe cilët janë produktet për ta përgatitur dhe gjatë përgatitjes sigurisht unë do doja që të pyesje sidomos zonjat e jugut, zonjat e çamërisë të na telefononin për të na treguar mënyrën e tyre të përgatitjes së sapunisë kësaj recete të ëmbël të traditës çame. Që ka prak miell, pak ujë, e shohim në ekran nëse e keni gati për t'ja u treguar dhe shikuesve të tjerë dhe zëjave dhe anvisave të tjera të cilat ndoshta nuk e njohin si recetë. Pra, kemi 1/4 litër ujë, 250 g nisështe, 300 g sheqer, 250 g gjalp, një filxhan kafeje vajulliri dhe bajame të qëruara 250 g. Sapuni e bardhë, ëmbëlsirë e traditës çame. Të shofi pak se si do të reagojnë anvisat tona, si e gatuan, nëse e njohin fillimisht si recetë, nëse e dëgjojnë sot për herë të parë, besoj se do ta gatuajnë. Po e njohin, më e njohin. Ta na telefonojnë në numër. E njohin, thjesht emërtimi ka dalë ndryshe dhe kam si vetëm një shtresë. Dhe kam vetëm një shtresë. Po ja që më pëlqen më shumë që ta marrin anvisat në dorë lojën. Shtesa është vetëm vaj ullirit për t'i dhënë sapunis atë ngjyrën e sapunit të bardhë. Mirë, dhe më thonë kjo ka dhe emër tjetër në zonat të ndryshme. Po pa tjetër që po, të ndaj dhe themi që anvisat e din, duke par produktet, pra, gjdo anvis është brënda kësa recete. Me shumë kuriozitet do t'i prisja anvisat për të na treguar emrin tjetër, emërtimin tjetër të kësa recete. Ëmbëlsirën çame, sapuni e bardhë. Kështu e ka kjo traditë, ndërsa në zonat tuaja, në qytetet tuaja, në krainat ku jetoni, mbase ka emërtim tjetër, por gjithsesi le ta gatuajmë, të t'ja kujtojmë fillimisht se si do të jetë përgatitja, mënyra e përgatitjes dhe le të na shprehin mendimin e tyre anvisat. E keni numrin e poshtënuar. Pra, mirë se të telefononi, mirë se të vini. Masën e nisështes. Pra, kemi një seshte, të cilën sigurisht do ta tresim, apo jo? Për anvisat që na ndjekin, është një kuiz, po një kuiz shumë i thjesht, shumë i thjesht. Pra, shiko, mora dhe lugën e vogël për ta zgjatur pak atë gjendje se çfarë është. Marë gjysmën e masës së ujit këtu. Po, për ta tretur. Pa tjetër ne e dim shumë mirë që masa e nisështes tretet shumë kolaj. Tretet dhe qimentohet në fakt. Ja, da, ku duhet të trazojmë shumë mirë. Mirë më ngjesi, cile është telefonata e parë. Mirë më ngjesi. Mirë më ngjesi, zonjë. Kush jeni dhe nga telefononi? Jam nga Fieri. Jeni nga Fieri, mirë se erdhët. Jam Liria nga Fieri. Jam çame. Wow. Fix për këtë recetë ke marrë, besoj. Ka marrë për këtë recetë se mbaj mend. Po? Mbaj për këtë recetë se mbaj mend nga gjyshja ime, që këtë recetë nuk e quani halva e bardhë, ne po e quaj sapun halva. Sapun halva, pra kjo është lloj halve. Sapuni e bardhë ke. Sapuni e bardhë. Dhe më thënë zoja thotë sapun halva. E quan dhe gjyshja e saj, po është kjo recetë. Pra... E quan dhe gjyshja i me që... Aha. Po, po. Pra, këto ishin për bërësit të... Edhe tekstualisht që... Kjo është receta. Pra, një emërtim tjetër, sapun halva. Emërtim i dytë. Të falenderoj shumë që telefonove, zonja Liria. Të urojmë një ditë të bukur. Edhe javë gjithashtu të mbarë. Ra. Pra, gjithë të mira, të faleminderit. Sapun halva. Sapun halva. Pra, është në gjuhën turke. Sapun halva është në gjuhën turke. Po. Vjen nga turqishtja. Pa tjetër, e kemi thënë që turku në zonat e çamërisë ka jetuar 400 vjetë.
ka dhënë kulturën e vet, sikur se ka dhënë dhe gjuhën e vet. Dhe un këtu tek gjuha do të qëndroj me pakës yndyr, gjalpi që kam këtu. Po. Kam masën e duhur që nuk mund ta anashkaloj dot. Bajamet un këtu i kam vënë ujë të nxehtë, që është më kollaj për t'u hequr lëkura. Në një pjesë të gjalpit këtu bëj kaurdisje e bajames. Derisa të shpërthejnë aroma, gjithmonë, çdo kaurdisje ne na duhet shpërthimi aromave, që do të thotë është gati. Unë akoma nuk e kam gati këtë pjesë, sepse më duhet. Këtu unë do të shtoj gjysmën. Gjysmën e sheqerit. Jo, sheqerin komplet dhe masën gjysmën e ujit që unë kam këtu. Ja që e largoj. Bëj një spostim të enëve, sepse nuk më duhet më. Dhe këtu janë kaurdisur mirë. Pra, nga uji që është përthithur të bajamja, që unë t'i heq lëkurën me kollajlik, ka delur pak uji, dhe prandaj kjo masë na del edhe butë edhe krokante. Këtu unë tani kam pjesën e gjalpit. Pjesën e gjalpit nëse ju doni, e lëshoni më vonë. Unë do t'a bëj në metodën si pas Albanës. Niseshtja është tretur mirë, plotësisht. Pra, niseshtja tretur shumë shumë, shumë mirë, nuk ka... Poshtë. Tani, në moment që fillon dhe bulzon, që bulzon gjalpi, edhe unë e shoj që do edhe pak, dhe dua ta lë, ta respektoj kohën që kërkon ky gatim, unë sërish filloj dhe bëj një përzierje, sepse shof në fund fare, për pak sa ne lam, shof në fund fare që cimentoset për një herë. Po, për një herë cimentoset. Precipiton poshtë pa, dhe... Pa tjetër, po Niki se të ndërpre, po. Jo, është cimentimi, po thjesht vetëm trazimi e shpëton. Pa tjetër që unë vajnë e ullirit e kam lënë në fund fare. Sikur se në fund fare mund të lëmë edhe pjesën e gjalpit, por unë dua të jap atë viskozitetin e duhur të masës. Dhe filloj dhe e përzjej. Pra, sa po hodhëm një seshtin të gjalpi? Ka metoda të ndryshme. Ka metoda të ndryshme. Ka metoda në skuqje. Ka metoda në skuqje, direkt. Pra, tani do të presim që të trashet pak? Fillon e të trashet. Po. Kur fillon edhe në pikset, unë do t'i shtoj masën e ujit që kam atje. Po. Me sheqerin, nëse ju doni shumë shumë sheqerin, mund të ashtoni të një sështeja, pak problemë është, sepse përfundimi rezultati është baraz me sheqer e ëmbël. Pra ndaj dhe është ëmbëlsirë. Pra, e kalojmë mirë, me një tretje shumë të mirë, por, deri sa ti gani të këtë marat të nxehtësinë, sepse vërtet nxehtësinë, në taban poshtë e merë nxehtësinë, por ansoret, akoma nuk e marrin mirë. Në moment që ansoret, që ti nuk mund të vendosësh dhe dorën, do thot, atëre gatimi bëhet, shpejtohet, dhe tani shikoj që filloj të në pikse. Trashet pak, po. Pra në momentin që fillon dhe rjeta dhe shatë thosha unë. Rëndohet teli. Unë filloj dhe e punoj me lugë. Kam përshtypjen se një seshtja është pak me vështirë për të punuar shumë në zjarë, se sa mjeli. Po, po. Forcohet më shpejt. Ja, tani të trazojmë pak sa të marrja të përthithet gjithë pjesa e lëngët. Pra ndaj është sapuni e bardhë. Po, ndërko, pra bëhet një loj halve me nisesht të i bje, pa një loj nga recet, mënyra e përgatitjes, me atë të ngjanë. E ka marrë, pa tjetër nga gatimet e qamëris të shkruar, në librin e gatimeve të qamëris. Po. Pra, kur gjyshet, sa joni në mbëlsira për sebepe të ndryshme. Dhe biles, ata falenderoj Mirelën, të falenderoj Mirelën, për ato receta, ashtë të bukura që kene librin tëndë. Ne nuk kemi jetuar, po ne nuk kemi jetuar në këtë kuptim, e thashe dhe unë që sa mirë që ka Anvisa, që ka shumë pasion gatimin dhe që e kanë sjell traditën në një mënyrë apo në tjetër që ajo të mos humbasi. Pra recetat të mos humbasin, por të trashëgohen brez pas brezi dhe të vinë deri në ditët e sotme. Si kundër është sapunia ose sapun halvaja, sapuni e bardhë, emërtimet mund të jenë të ndryshme, por gatimi është i njëjtë.
produktet këto janë. Edhe një recetën, para se të kalojmë, do të atrazdosh tani dhe do të kalojmë një masë... Do të atrazdoj mirë. Homogene, një masë plot, do punë, do të atrazduar, si puna halvës. Sapuni e bardhë, ëmbëlsire traditës qame, ose sapun halva, si kundër na përmëndi zonja që telefonoi, ka 1/2 litër ujë, 250 g misheshte, 300 g sheqer, 250 g gjalp, një filxhan kafeje vajulliri, 250 g bajame të qëruara për këtë recetë. Bajamet po i pjekim derisa të lëshojnë dhe të shpërthejnë aroma e tyre në pakës gjalp. Dhe miseshten pasi e kemi tretur, e kemi shtuar tek gjalpi dhe tani Albana është duke e trazuar derisa të bëhet ajo masa. E keni parasysh, e kemi gatuar shpesh të kohët e fundit, halvën. Pra, deri sa të shkëputet lehtësisht nga, opa, nga tigani. Kjo është procesi, kjo është mënyra se si do të jetë në fund fare. Dhe më pas, e servirim kështu lug-lug Albana të recept në pjatë si halvën. Pra, nisështë e gjalp, sheqer. Pra si që shikoni që anvisat mos të më loven fare... Tani po jashtojnë gradualisht të shërbetim, pra shëqerën dhe ujë që... Që ta kenë mëndjen e qetë që punohet shumë mirë. Okay. Pra unë gjithmonë jap dhe versionet e mija. Pa tjetër, profesioni më bën që ta shkurtoj pak recetën, të dalja i rezultat dhe koha të jetë me e shkurtër. Po, pra qëfar po bëjmë ne? Ne po e ëmbëlsojmë tani, tani po japim ato shqien e ëmbël. Po, sepse tu ka vendosur, po. Ka sheqerin aty. Flip me Niki, flip që të përshetit që këtë kramë. Ka sheqe. A të t'jap një dorë? Ta të razdojmë se di që është e fort dhe të ngjitë. Shiko, pa tjetër që unë duhet të provoj pak edhe masën e sheqeri që unë kam këtu. Pra, në fund fare, pasi kemi bërë këtë të razim, të vazhdueshëm, do të shtojmë edhe bajamet e pjekura. E që masën e sheqeri dhe kam të mamë. Mirësh masa? Unë do të shtoj vaj. Vaj është për t'i dhënë atë, është to dhe pak nxehtësim nivelin e nxehtësis. Për t'i dhënë shkëlqimi dhe për t'a mbajtur mjaftueshëm të butë deri në servire. Janë disa gatime që kanë ndyrë. Lug-lug. Kanë ndyrë, e di që kanë ndyrë, por ja që e respektoj. Në kur kjo recetë është shpikur, nuk ka patur teknologi ushqimore tjetër më të sofistikuar. Gjalpi ka qashë. Me gjalpi gatuanin, plus që dhe punoni lëvisin më tepër, jeta ka që ndryshe, sepse bëhet një krahasim se nëse dikur për shumull konsumonin më tepër gjalpin në gatim, ndërsa sot është reduktuar maksimum dhe aqë më tepër që përdoret më tepër vaj i ullirit. Por lëvizit janë më të minimizuara. Shiko si jetë ngjyrën, shife. Pa. Ja. Dhe lug-lug, Niki... Tani unë e shofë që është këtu, shumë okej për ta servirur. Do të ndosim pak ujë, atë lukë nuk do të bështi, sepse mua edhe një lukë do marrësht atje të lutem. Shiko qëfar në gjyre këtë bukur ka marrë, sidomos, anvisat e fshatrave të Tiranës, e thonë, sa gjelle bukur që është. Sa gjelle bukur. Sa gjelle bukur. Në fillim duhet të hajë syri, themin e apo jo. Sa gjelle bukur, thonë. Marim atë një lukë tek. Këtu, do të shtoj. Sirtari, shtojmë dharat, janë pjekur mjaftushëm, sepse aroma tyre shpërthyese ndihet. Ara, thashun, bajame të pjekura. Po, gjithë si bëhet me ara, kjo bëhet, pa tjetër, që mund të kjetë... Si recet është me bajame, pas taj shumë shumire mund të ndryshoj, mund të bëjmë dhe me stika pishe, që është afërsisht që shko me bajame, në? Edhe stikat e pishës dikur, ne ishim kalamaj dhe gjypnin, quna të gjypnin në përpem, ne gosat i pastronim, shikov. Kështu, a? Po, vërtet që ka qenë një fëmijëri shumë e bukur, me pak gjëra, po shumë e bukur, me shumë lojra. Qitë më të lirë, më afer me natyren, kjo është e gjitha. Ja. Mirë, pra, e përfunduam sapunin e bardhë, halva sapun halva, e të gjejë një mërë tjetër, gjithë e si shia është e njështë. Si sapun është, ja. Po të marrë është të masën, si sapun është. Edhe si vendoseshe në pjatë kështë lug-lug. Po, lug-lug. Vendoseshe për lug-lug të gjithë familjen, ose për misë që vizitonin dhe kishin një sebe. Ja, për shumbull, unë po i bëj me mjetët rethanore që kam të ashtu, se nuk po marrë asë lug asë gjë. Me more një lug të madhe. Ose pëse unë e kam nëpse në madhë, andaj. Ja, kështu. Jam shumë kurioze të aprovoj pak. Ishte shumë e ëmbël?
A, po, tamam. Sapuni. Ja, ma jep, mos ma largo atë lugën, se jemi drejt përfundimit. Mua më pëlqen ta punoj dhe pak, sepse dua deri sa të bëjt ajo shkëputja e mirë. Shumë mund ta bëjmë edhe në kupa, mund ta bëjmë edhe në forma, sidomos për kalamajt tan mund të vendosim në një formë. Gjë që pa. Ose mund ta lëm luk të përzier, kështu si të dua. Është shumë e lehtë Albana, duke qenë se ka dhe një seshten, kështu që më pëlqen shumë që nuk e ke rënduar edhe me sasinë e sheqerit, ndihet aroma e bajameve. Shkëputemi për pak publicitet tani. Ne do të shihemi për të parë edhe tavën e qëngjit me kos. Takojmë pas pak në rubrikën Horoskopi Javës.